Për mua besimi ka qenë shumë, shumë, shumë i rëndësishëm. E kam thënë diku tjetër, tash nuk e mbaj mend, por nëse unë nuk jam fetare, kam qenë fetare një kohë, por besoj shumë tani. Po, dikur po, shkoja në kishë, u pagzova, bëra gjithë këto gjëra. Po çfarë ndodhi? Po jo, është çik shumë e vogël për të menduar, për të besuar te feja. Është thjesht nuk ka sens më. Megjithatë aty e pati piknisin, dhe besimi që po, ka një gjë më të madhe, një krijues, univers, ku diun, nuk e di çfarë të Zot, Allah, sido që të quhet, nuk ka rëndësi fare. Për mua është po e njëjta gjë. Megjithatë ka është shumë e gjerë tani për të menduar. Dhe kaq, asgjë tjetër. Kaq, mjafton kaq. Shiko veten tënde, shiko hapat e tua, mos shiko çfarë bëhet përreth, mund të jesh sigurisht vigjilente të dëgjosh çfarë bëhet përreth, që të dish pak a shumë se çfarë po ndodh, por jo që të krahasosh veten me çfarë po ndodh përreth.